Ata meritojnë të kenë të gjitha kushtet për të jetuar një fëmijëri të bukur. E çkuptim do të kishte e gjithë puna dhe mundimi ynë, nëse në fytyrën e tyre do të mungonte buzëqeshja. Unë e lumtur ndjem kur shoh të gjitha shoqet dhe shokët e lumtur, kur shoh mami dhe babi të lumtur, kur shoh mësuesin të lumtur. Kjo është lumturia për mua, fëmi. Sa do të doj që të gjithë fëmijët të kishin një shkollë të bukur ku të mësonin me shumë dëshirë. Dua që si unë, çdo fëmijë të rriten në paqe dhe qetësi. Pa dhunë në familje, ne meritojmë vetëm dashuri, ne duam dhe japim dashuri. Ne nuk e duam dhunën, ne urrejmë dhunën. Do doje që të mos kishte fëmi pa prindër në botë, por me që ka fëmi të tilë, do doje që edhe atyre të jepin të gjithë dashurin dhe lumturin maksimale. Asnjë fëmi nuk e meritojnë të ndihë mungesën e mamit, të babit, të vëllajt, apo edhe të motrës. A e dini se sot, qindra fëmi në Shqipëri vuaj nga talasemia dhe leuqemia? A e dini se këta fëmi duhet të marrin gjatë njerë në dy javë për të jetuar? Sa do të doja të kisha një shkop magjik që me të shëroja gjithë këta fëmi dhe jeta e tyre të ishte po kaq e bukur sa dhe e jona. Daj sot nga zemrat tona, por jam me bindur se nga zemrat e gjithë bashkëmoshatarëve tanë, Delfirja. Dhuro dhe ti gjak, se gjaku yt mua më jep jetë. Dhuro dhe ti gjak, se gjaku yt në dejet e mia do të na vllazëroj. Pse duhet të tallim të tjerët kur asnjërit për nesh nuk na pëlqen të natallin? Do të doja një shoqëri pa bullizëm. Me që libri është dashuri, do të ishte shumë bukur sikur të gjithë fëmijët të kishin mundësi të lexonin shumë libra, të mos i braktisin bibliotekat, të lexonin dhe online. Për fëmijët shqiptar që ndodhen në Shqipërisë, do kisha dëshirë të mos harrojnë gjuhën shqipe e një ditë të kthehen në vendin e tyre. Drejta për arsimim. Nuk bëhen dallime. Gjithë përfshirja. Duhet të jetë baza. Në çdo shkollë. Përfshirja është zgjidhja. Për qafoni veçantim tona. Ju lutem, tregoni durim me ne. Na bos tjesin, motivoni dhe planoni. Ne e jetojmë jetën një lloj si të tjerët. Në përmjet zërit, sepse zëri shkon atje ku shikimi nuk mundet. Çdo ditë për ta duhet jetë një qershor, çdo ditë për ta duhet jetë fest. Prandaj ne do të punojmë fort që të rrisim të shëndetshëm e të lumtur, që t'i edukojmë si ç'duhet, që të jenë profesionistët e aftë dhe qytetarët e denjtë të nesërmes. Gëzuar një qershorin të dashur fëmijë.